Dafina Zeqiri feston me emocion ardhjen e ëmbël të bebushit të saj të parë. Këngëtarja e njohur shqiptare dhe një nga figurat më të dashura të skenës muzikore, Dafina Zeqiri, ka organizuar së fundmi një baby shower të mbushur me dashuri, emocione dhe ngjyra të buta pastel, për të festuar ardhjen e fëmijës së saj të parë. E rrethuar nga miq të ngushtë, familjarë dhe persona të zemrës, Dafina ndau këtë moment të paharrueshëm me një buzëqeshje të sinqertë që vetëm një nënë e ardhshme mund ta ketë. Kjo periudhë e jetës përbën një kapitull krejtësisht të ri për artisten, e cila gjatë muajve të fundit ka qenë e hapur me ndjekësit e saj duke publikuar herë pas here momente të veçanta nga rrugëtimi i saj i shtatzënisë. Me një qasje autentike, të ndjeshme dhe pozitive, Dafina ka treguar se përtej glamurit të skenës, ajo mbetet një grua e fortë dhe e përkushtuar ndaj familjes dhe jetës së re që po vjen. Reagimet e publikut nuk kanë munguar. Fansat dhe ndjekësit e saj nga mbarë trojet shqiptare i kanë dërguar urime të përzemërta, duke e mbështetur në këtë fazë të bukur dhe të ndjeshme. Shumë prej tyre kanë shprehur emocionin dhe padurimin për të dëgjuar lajmin e lindjes së bebit, që tashmë pritet me dashuri dhe kureshtje nga të gjithë. Në një kohë kur ndarja e përvojave personale nga figurat publike ndikon ndjeshëm në shoqëri, Dafina Zeqiri po jep një shembull frymëzues për prindërimin e ardhshëm, dashurinë familjare dhe fuqinë e gruas. Nëse ju pëlqeu kjo video shkoni në kanalin e YouTube-it Big Vip Albania Kosova, që e gjeni në bio mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.